Wow, kjo nuk pritej. Donald Veshaj ka rregulluar raportet e tij me televizionin Top Channel, madje. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Lajmi tjetër, akoma më kryesor dhe interesant është se Donald Veshaj së shpejti do të nisë emisionin e tij Më lërë të flasë, një emision ky në bashkëpunim me vëllain e tij Romeo Veshaj. Të dy binjakët do të kenë mundësi të moderojnë këtë super emision të dhuruar nga produksioni i Big Brother VIP Albania, ku ata të dy të kenë mundësi të shpalosin veten e tyre në këtë format. Por sigurisht ajo që bie më shumë në sy është se fansat e kanë pritur mjaft mirë këtë lajm dhe mezi presin ta shohin Donaldin dhe Romeo në Top Channel.